segmentin e rrugës nga portiateve të kura shënelizës ose ndryshe Orikum-Dukat. Një segment që tashmë e kemi hapur për të gjithë udhëtarët duke qënë se jemi në sezonin veror, por që akoma është në kushtet e kantierit si që tregon edhe via e verë. Një nga segmentet më të rëndësishëm pasi lidh bypassin e Vlorës me hyrjen e tunelit dhe më pas për të lidhur me segmentin tjetër të cilin e kemi hapur gjithashtu për kalimin e automjeteve, që është segmenti Palasë-Dhërmi. Si që kemi thënë shpesh herë, kjo është një furor, një gjerdan i tërë infrastrukture, i lidhur në çdo element me njëri tjetrin, duke nisur nga rruga e re aeroportit Vlorës, duke kaluar pastaj në bypass, më pas në Orikum-Dukat, tuneli Llogaras dhe Palasë-Dhërmi. E gjitha kjo është një paket e cila përfundon totalisht pra me gjithë elementet, pavarësisht se rrugët janë kalueshme, pavarësisht se ne kemi filluar të bëjmë edhe pjesën estetike pra mbjelljen e pemëve, për ta sjellë në të njëjtën pamje siç ka qenë para se rruga të hapej, por nga ana tjetër duhet pasur parasysh që të gjitha këto kantiere përfundojnë në qershorin e vitit 2024 plotësisht për të dorëzuar për përdorim nga të gjithë automjetet dhe të gjithë qytetarët. Sigurisht kemi distanca të shkurtuara. Sot këtu ku po ecim kjo është gjurmë totalisht e re. Po bëhet sa nivelime duhet ta mbjellë atë gjë. Patjetër, në disa nga vendet i kemi bërë. Kjo është kryer segmenti i ri i Orikum-Dukatit, pra. Po bëhet, ha. Kemi ndjekur shtratin e lumit kryesisht në këtë zonë. Dhe për të në drejtën, ku edhe pamja është shumë e bukur, pa ajo ashtu si që dhe ju thatë, ne do bëjmë gjithë pjesën ambientale dhe temit që ne do të asjelit në gjithë parametra si shka ishën në parë. Po, rruga vjetë, ku është? Ja. Kështë si përshë? Kamë në kina në gjithët lartë, që janë lartë pare, kamë në kina të shkojnë dhe në gjithë shkojnë dhe në vërtën. Pa vetëm e këto rrugë, kemë kërëtojnë gjatë 10 km. Dhe 10 km vetëm rrugë, pa dhe sigurin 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 Pati ishtë në një zonë që rëshpisë e shpesh, pra dhe ishte nevoj gjithmonë për mirë mbajtje, dhe më shpati afër Dukatit të lartë është shumë i rrezikshëm. Për të arsye kemi zgjedhur të kalojmë në shtratin e lumit, dhe për të ulur si kuat për shkak të mirë mbajtjes, por edhe për të pasur një thjeshtësi më të vogël. Proj, kanë. Proj Dukatit, i cili në këtë momente nuk është se ka shumë prurje, për të ndrejtën, por që atë dimër të në një shtrat lume. Ne jemi në një segmenti që bëhet dalja për në lidhje me rrugën e vjetër me zbritjen e Dukatit, dhe duke qenë se kemi pendencë për 7%, ne këtu kemi lënë me tre kursi. Është e hapur, po është e aksesueshme, po siç thamë është në kushtet e kampierit. Pra ne si gjithmonë, duke qenë se i hapim në fillim të sezonit, kërkojmë edhe ndihmën e policisë rrugore për të përmbushur të gjithë detyrimet drejtues të automjeteve për sa i përket sigurisë rrugore. Këtu jemi në kushtet e konglomeratit, pra në përfundim, mbasi të jenë mbyllur edhe gjithë veprat e artit që i shikojmë këto momente, mbasi të jenë mbyllur edhe pjesa e bimësisë, e cila si thamë është një pjesë shumë e rëndësishme e projektit, atëherë ne do kalojmë në tapetin e asfaltit që do jetë, domethënë, mbyllja përfundimtare pasi të kemi mbaruar sezonin. Kalojmë segmentin Palasë-Dhërmi. Tani pasi kemi kaluar tunelin e Llogaras, që padyshim ka pasur një progres shumë të mirë, tashmë është niveluar edhe dyshemeja, punohet me të gjitha pjesët e tjera të cilat janë të rëndësishme, do fillojmë elektromekaniket për pak. Këtu jemi në segmentin tjetër, segmenti Palasë-Dhërmi. Një segment tashmë i përfunduar, i hapur për të gjitha automjetet. Kemi akoma grupet e punës të cilat merren, siç e shikoni, me pjesën e bimësisë, me nivelimet ndryshme, pjesën e të gjitha veprave të artit që kemi në ndërkohë. Dhe duhet parë gjithashtu që kemi edhe një kursi të lënë kryeministër në krahun e djathtë. Sa është gjërësia e visë? Në krahun e djathtë kemi lënë 3 metra të gjërë, pasi të përdoret për pistë këmësorësh, për bicikletat dhe për lëvizjen e nërmjet një zonave të banuara për nësaksuar nga rrugën. Kërdo që të lëvizin këmbë, ose ka nevojt për të lëvizu me bicikletë, e kam të kolajt të lëvizu me i në krahun e djathtë. Në kohë kemi për dhe një darje, për të bërë më të pranushme me mjet
lidhin këto pjesa të trotuarit ose si quhen ne pjesa metrosh me rrugën ekzistuese do bëhet gjithë me gjelbërim të çka krau tjetër. Pa Olandra, Selvina i krau Olandra, Selvina krau tjetër, pridhon rrugës pamjen e vet, por nga krau tjetër dhe kushdo që ta përdori në biçikletë, me këmbë ose edhe me mjete të tjera të vogla, jep në pjesë të ambientit. Kjo është një rrugë e cila kryesisht ka shkurtuar 3 kilometra në distancë, por në kohë gati 20 minuta, pasi vetë akti ja, që ishte sipër. Ai ishte nga koha i ngushtë, kalonte mes zonave të banuara, dhe vend parkimi pasi pjesësa të gratë rrugëve e shfrytëzonin dhe automatikisht pilotët programit kanë vënë ne maksimumi një ditë normale, ecim për 7-8 minuta ne kemi dalë nga Palasë deri në Dhërmi, edhe pse është 4.7 kilometra. Ja, po është shteza finale. Kjo është konglomerat. Jemi konglomerat, për sa kohë kemi vijën e verd, pra që e kemi gjithmonë për treguar që jemi në formën e kantierit. Do kemi edhe dy shtresa apo një shtresë? Edhe dy shtresa të tjera, të cilat do t'i bëjmë patjetër në përfundim të sezonit, pasi ishte pamundur ta mbanim këtë rrugë mbyllur. Rruga e vjetër krijonte një trafik të jashtëzakonshëm që askush nuk kalonte dot, sidomos premte çtun diel. Vetë numrat që kemi në aeroportin e Rinasit tregojnë që bumi i turistëve është i pa diskutueshëm këtë vit. Por sigurisht bëhet fjalë që shumica e tyre shkojnë në zonën e Durrësit, një pjesë e tyre shkojnë në veri, por nga që ne shikojmë ka një pjesë të madhe që vjen në zonën e jugut, Vlorë, padyshim, po sidomos tani edhe me gjithë akseset e reja të infrastrukturës, edhe në zonën e Palasë-Dhërmi, kështu që ishte e nevojshme ta hapnim. Megjithatë, kjo është një rrugë në kushte dhe plotat sigurisë, si shta e visi edhe për segmentin e mëparshëm, pra ato që vizituam, të Orikum-Dukatit, të gjitha sinjalistikat, të gjitha tabelat që ne shohim janë përfundimtare, nuk do ketë më ndryshim. Flitet vetëm për tapetin e asfaltit. Ne jemi tek rrezi i parë, që është dalja për në Trimatë, dhe kemi trajtuar edhe këto me zona të gjelbëruara, pra që kemi sa më histori me disin dhe mos kemi problematika qasin që kemi ndarë i ambientit. Tu vazhdohet punohet në këto momente, si që tam kemi detajet vogla për cilat të punohet, që është kryesisht bimësia, por edhe veprat e ardhit dhe sidomos sinjalistika, por pa penguar fare trafikun. Është komplet një kërënësim me të merin e asaj
Sa po kaluam mbi kalimin e Drimadës, po? Mbi kalimin e Drimadës, që ti ka mi të 2 km. Ndanë tamam mund në mes gjithë gjatësinë e rrugës. Dhe është zona e parkut, kalon fluksi më i madh i pushuesve, pasi është qasje, pra tendenca e njerëzve është që të gjejnë daljen e parë, të shkojnë sa më afër drejtë dhe më shpejt. Pastaj zona tjetër që është dalja në Dhërmi, ka nga pjesën e vetë kësaj rruge, po merr edhe nga pjesën e fshatit të Dhërmis, të gjithë Dhërmiu që është sipër, ata e kanë pikën më të afër që besoj të jaku jemi duke bërë murat mbajtëse të rrugëve sekondare. Dhe vazhdojmë me mbjelljen e bimësisë, kemi mbjellur në vazhdimsi deri kur fikimi të gjithë të zgjetur. Në fazën tjetër që kemi parashikuar që tham ishte edhe krau i fjalë që është do jetë më tepër e frekuentuar pasi të shërbisë një shpitore e gjithë zonës së Prekut. Kjo është një projekt që e kemi me fshihet praktikisht, duhet ta themi këtë gjë, pra kjo nuk do jetë një pjesë që do të operohet apo do të vazhdohet nga RSH-ja, por duke qenë se deshim të ishim sa më eficient me projektin, pra në hapjen ton të rases, ne kemi punuar që të linim edhe këtë koridorin 3 metra, ku më pas fshihet si pas gjitha programeve të zhvillimit, do të vazhdoj pra me një pistë vrapimi, me një korsi për bicikleta, edhe një trotuar i cili do të shërbej për këmësorët. Kështu që duhet i dhonë këtyre 4 kilometrave mundësin e një lungo mare e cila njësë në Palasë dhe mbaron në Dhërmi fshat. Si shpo e thoja dhe më parë, e visë, sqarojmë pak koordinatat përsa i përket studimit që do bëjmë. Pra studimi që ne kemi në plan të vazhdojmë me buxhetin e vitit 2024, do të nisë nga cila pikë dhe deri në cilën pikë. Pra ato që tham duke lënë rrugën e vjetër si një rrugë alternative dhe duke ndërtuar rrugë të reja të cilat shkurtojnë të gjithë distancat midis qyteteve. Një rrugë e reja të cila përgjithëse zona kryesisht zonat e banuara ka qenë të shtyrë përgjatë rrugëve dhe aksi kryesor. Po, po. Ne përdornim është mbi ngarkuar tani ne mundohemi që me rrugët e reja që hapim sipas para prim qytimeve të reja që do vinë nga detin, pra dhe afërsisht për zonat e banuara, këtë mundohem të gjejmë një pikë lidhje e cila nga pika ku mbaron hyja që është hyja e Dhërmiut. Kjo mbaroi shpejt, sa kur e filluam këtë, ne filluam. Kjo ka mbaruar për një vit e gjysmë dhe ne po pra ne kemi filluar në fillim të vitin kaluar, duhet ëh. Po ka mbaruar shumë shpejt. Këtu jemi afër Dhërmiut, kjo është dalja e Dhërmiut të rreth rrugëtimit. Ne tham do ta vazhdojmë, do dalim mbi kodra në mënyrë të tillë që mos i krijojmë problematika, a dhe zhvillimeve ekzistuese, po dhe zhvillimeve të reja që kemi. Këtu kemi vështirësinë sigurisht të shpronësimeve, pasi kemi problematika edhe me mbivendosjen e pronës, tani shpresojmë edhe me digitalizimin e kadastrës puna do të jetë shumë e lehtë. Kemi një bashkëpunim të shkëlqyer do të toja muajt e fundit me kadastrën për sa i përket të gjitha dosjeve dhe gjithçka e tjetër që na duhet për shpronësimet, megjithatë zona e jugut mbetet një zonë sensitive, ndaj edhe zgjidhja për të kaluar në përkreshtat e kodrave me vazhdimsinë e rrugës është një nga zgjidhjet më të mira, besojmë që s'do ketë as impakt financiar shumë të madh për shpronësimet. Shumë faleminderit. Tani do të bëjmë edhe rishikimin final të kushteve të ndërtimit sepse duhet të rrisim shumë kapacitetet hoteliere dhe të ulim shumë kapacitetet rezidenciale. Dhe jemi duke e finalizuar me Mirelën dhe me një grup të ekspertës që kemi marrë plus edhe me konsulentës uaj në mënyrë që të rritet mundësia për të prit njerës edhe për të pasur më shumë turistë, që tani kjo është pozëshmëri platforma e re që të dhe gjitha lehet që të t'japim me këshirin kumëtar territorit në vijë planetare t'jen me kushte shumë forta për kapacitetet hoteliere më pa. Kjo është super, kërëve, s'ke qëjtë. Shumë faleminderit Elvis për inspektimin sot. Ju do vazhdoni padyshim punën, siç tham, edhe me ndihmën e policisë rrugore, duhet ruajtur e gjithë situata këtu, pasi padyshim edhe ditët në vazhdim do ta kenë trafikun akoma më të shtuar, duke pasur parasysh se një gusht që është ulmi i sezonit. Shumë faleminderit kryeministrës që gjetët kohën për ta vizituar, por me të vërtetë këto dy segmente na bëjnë krenar edhe për ato që thatë ju, pasi tashmë kontratat ndryshe nga vite më parë
respektohen dhe jo vetëm kaq, ne kemi filluar që të dorëzojmë edhe para afatit. Domethënë nuk ka kontratë e cila të ketë shtyrje përveç rastit të rrugës Arprit, ku kemi problematikën e tunelit Murizit e cila po zgjidhet gjithashtu. Të gjitha kontratat e tjera nga momenti i lidhjes dorëzohen 2-3 muaj para afatit, pasi kemi arritur që e para kur nisim një projekt, pra kur nisim dhe hapim një kantier, kemi një projekt të mirë studiuar me të gjitha parametrat dhe të gjithë komponentet e një studimi. Nga ana tjetër, sigurisht arëshoja ka kohë që nuk krijon borxhe të mbartura për sa i përket pagesave të kontratave, kështu që kompanitë kanë mundësi që të punojnë dhe të vazhdojnë kantieret e tyre. Dhe e treta që është më e rëndësishmja, edhe supervizimi është shumë serioz dhe nuk tolerojmë as edhe një vonesë, pra të gjitha vonesat penalizohen, kështu që kompanitë tashmë e dinë që duhet mbarojnë ndërkohë dhe nuk mund vazhdojnë me një kantier dhe pastaj ti marrin mjetet dhe të çojnë kantier tjetër. Kemi kohë që i kemi konsoliduar këtë pjesë, kështu që edhe me kontratat e tjera në vazhdim ne do t'i dorëzojmë gjithmonë para afatit. Shumë faleminderit gjithëve për sot.